Këto festa janë magjike. Sjellin gëzim dhe hare në çdo shtëpi, duke na bërë bashkë të gjithë në gjirin e ngrohtë të familjes. Dhe sigurisht që festat shijojnë më së miri me ushqim të mirë. Tava ovale Stone Legend Copper Lux nga Delimano. Kombinimi perfekt i gatimit modern me atë tradicional, ideal për çdo lloj gatimi. Rosto, zierje, pjekje, madje dhe për servirje. Dhe surpriza jon këto festa. Çmimi i pabesueshëm me 50% ulje. Përfitoni tavën ovale me kapak për vetëm 3990 lekë në këtë ofertë të limituar Enkës për festa. Tava ovale që nuk ngjit as pak. Buka del me një lëvizje të vetme. Peshku krokant, nuk ngjit as pak. Piruni, thika, spatula metalike, plotësisht e mbrojtur nga gërvishjet. Dhe pastrimi nuk ka qenë asnjëherë kaq e thjeshtë. Me një kalim dhe ena pastrohet lehtësisht. Guzhina juaj do tjetë gjithmonë e pastër. Fal kapakut rezistent që përdoret dhe në furë, ju do të ruani shijen dhe lëngjet naturale të ushqimit. Shijoni çdo targ me miqet dhe familjen tuaj dhe gatuani ushqime të shëndetshme dhe plot shije. Tava ovale Copper Lux Delimano në përmasa familjare dhe kapacitet 6 litra bëhet e juaja me 50% ulje. Mos u mbisni ofertën festive. Telefononi dhe porositni më njëherë tani. Tavën tuaj ovale me kapacitet 6 litra Delimano Stone Legend Copper Lux së bashku me kapakun për përdorim edhe në furrë dhe më njëherë përfitoni 50% ulje për vetëm 3990 lekë. Nxitoni të përfitoni. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin e ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.